që s'duhet ankes, s'duhet pranuar e ankes. Ligjerisht nuk duhet pranuar. Se po u hap loja që ta nkoha edhe pa qenë vetë në përgjygje, këtu s'ma rrët më pastaj. Kjartë. Dhe kjo është një histori. Pesa regjia ngrije lartë lutëm? Unë i rashtë i përmlo dhe këto në fakt. A, oke, okay, e kuptova. Për ta e cë regjia komplizor. të lutem, sepse duham të mbrim relativisht ke pjesa e poshme, oke, okay, ti e, e, e tham për zotin Zhukri Vendosit, të lejoj e registrimin e statutit dhjetorit 21, miratoj kuvëndi i vetë bledu. Unë i për të për qenë më e konkret. E E guptova, tani vim të kënji pjesë finale, nuk i referohemi më asaj, që ka një shqecim si të mos në popullin opozitarë, të bëtë në, në, në Shqipëri. Êshtë kjo qështje në dukje procedurale dhe e, e gjyqeve, është një qështje tani më me një catch 22 të pasgjithshëm, pra është impas, është blokuarë, apo mund të zhblokohet? Ajo, kjo qështje nuk, nuk duhet ishte blokuar. E përseris, ti dhe unë jemi në gjyq, ose ti ke shkuar në gjyq për të registruar një shëqatë. Kjo është ma e thjeshta. Unë që s'kam lidi fare me, me shëqatën ta, të, të s'kam qenë fare në gjyq, ankohem ku në registrimit. Nuk qëndron kjo, nuk ka, nuk ka sens. A, e drejta e ankimit, që të po e spjegoj thjesht. Lind vetëm nga atyre personave që kanë janë prezant në gjyq ose janë palë në gjykim. Jo ato që s'kan gjënë fare, kjo është historia. Pra kjo kjo çështje nuk ekziston. Megjithatë është bërë çështje dhe gjykata e apelit këm trem shumë tani. Këm frikson jashtë masë, më thonë vërtetën. Këtë unë se pranoj. Unë nuk e ja pranoj, nuk e ja lejoj Elona Stavri të gjë. I kërkoj ndjes që ja citoj emrin po gjyqtarja e çështjes. E përsëris kemi është në gjyqtarët më të mira që kemi nuk e lejoj që ajo të marë, nuk do të asesurë e kur që ajo të merte një kosto antidemokratike, të ndalon dhe një parti politike të garoj në zjedhje. Qa do të ndodhë tjetër? Prit, se ka dhe një qasje, në, në këtë trajtim, ka dhe një qasje historike tradicionale, të ndaloj partin